Ndihmojnë nevojë, e mandej shoqëror fondacion që ndihmojnë fëmijë në nevojë, edhe prej kushteve të mjerueshme, pa po ndodhin asnjë nuk po e di zotin që të e e sidomos të rrymshme. Dhe me thënë shqiptarët i kena luft për mbijetesë. Dhe me thonë drejt po, që jo nuk e dini çka ndodh në ren, po unë që mbarohet që ndodhi që këti është asas unë nuk e maj me shumë veç as për ju në mas luftës besoj që të më keq për vikës. Dhe me thënë çfarë kërkese e kishi pas dhe çfarë dëshire e kishi pas. Veç me i përkrah me dhe mbështetje se më shumë persona nevojë, persona me nevojë dhe të besa familje me nevojë, e jo veç me ushtru si të puna e unë vazhdu, të nuk e ushtru si të një. Ta veç të se më një.